If you want to join a club, don't pee on the clubhouse door. Qëndrimet kokëfort të qeverisë Albin Kurtit në lidhje me dialogun me Serbinë po sosin ndurimin amerikanëve në Prishtinë. Ambasadori Jeffrey Hovenier, gjatë një aktiviteti të zhvilluar në kryeqytetin e Kosovës këtë të mërkurë, foli drejt për drejt. Gjyshi im ka pasur një thënie: nëse dëshiron t'i bashkuash një klubi, mos u rino në derën para klubit. Qëllimi im këtu është se ne duam të përkrajmë Kosovën në rrugën euroatlantike. Kemi bërë shumë me president, me sekretar të shtetit e ambasador për të avancuar. Ne duam të ndihmojmë. Presim nga çdo qeveri e Kosovës të na jap argumentet më të mira në këto bisedime. Një ditë më parë, ambasadori Hovenier i bëri thirrje Beogradit që autorët që kanë kryer sulmin terrorist në banjës së Zvečanit një vit më parë të mbajnë përgjegjësi të plot. Diplomata i ka ripërsëritur mesazhin se Kosova dhe Serbia duhet të zbatojnë pavonesa obligimet e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian.